Mua më pëlqen shumë të vi në një vend të tillë, veçanërisht kur shikoj këtu pas, edhe shoh këtë pemë të vjetër gjigande që ka qenë këtu për më shumë se 100 vjet. Thjesht shoh jetën që është në të. E dini, është Perëndia ai që jep jetë, është Perëndia që e ka ujitur këtë pemë, është Perëndia që i sjell dritën kësaj peme, është Perëndia ai që krijon atë jetë. Edhe një nga mësimet më të mëdha që do të merrni ndonjëherë është që Perëndia është dhënësi edhe mbajtësi i jetës. Ana e dinte këtë, tek e para Samuelit kapitulli 1 dhe vargu 11. Ajo i tha Zotit, ajo nuk kishte fëmijë. Ajo i tha Zotit, Zot, nëse ti do të më japësh një fëmijë, unë do ta përkushtoj ty atë që të të shërbej ty për të gjithë ditët e jetës së ti. Dhe ajo e bëri këtë. Perëndia siguroi një fëmijë për Anën, edhe ajo ja dha Perëndisë atë fëmijë. E dini, kur unë dhe i me shoqe, ne kemi dy fëmijë edhe pesë nipër dhe mbesa, ne i duam shumë ata, por kur Perëndia ne i dha ata fëmijë, para se ata të vinin në jetë, ne thamë, Zot, ne po ti japim ty ata, ne po ti dorëzojmë ata ty, edhe ndërsa i dorëzuam ata tek ai, Perëndia na ka bekuar ne në aq shumë mënyra. Mënyra mahnitëse sa kemi parë që ata janë si kjo pema e mbjellë pranë ujit që rritet shpejt, edhe ne kemi parë Zotin të bëjë një punë të mrekullueshme në jetët e tyre. Perëndia i ka rritur ata, por dëgjoni. Perëndia, gjithçka që Perëndia ju ka dhënë ju, ju duhet t'ia ktheni përsëri atij, edhe ai ta bekojë atë, ai e përdor atë për lavdinë e tij. Qofshin këta fëmijët, qofshin gjëra, ju duhet të jepni gjithçka që Perëndia ju ka dhënë tek Zoti. Edhe kur ta bëni këtë, ai do t'ju bekojë ju. Ai do t'i bekojë ata fëmijë. Por ju mund të thoni, Semi, unë nuk kam fëmijë, mirë, Perëndia do t'ju jap fëmijë frymëror. Thirreni Zotin ashtu si Ana që e thirri Zotin për një fëmijë fizik, thirreni Zotin për një fëmijë frymëror, që të mund të drejtoni dikë te Krishti dhe ta ndihmoni atë person të rritet në Krishtin. Oh, ka jetë në të. Thirreni Zotin, lejojeni Zotin të bëjë gjëra të mëdha në jetën tuaj, lejojeni atë të sjellë jetë. Lejojeni atë të rrisë një pemë të mbjell pran këtyre ujrave që jep shumë fryte dhe qëndron përball të gjitha stuhive të jetës. Atë që Zoti ju jep, jepjani përsëri atij. Këtë gjë bëri Ana.